Ka ardhur një denoncim tjetër në pamfleti pas shkrimit që publikuam ditën e hënë me thirrjen drejtuar SPAK-ut për hetimin e burimit dhe origjinës e 145 milion eurove, me të cilat biznesmeni i listës së Zezë SBA Artan Dulaku ka ndërtuar resortin San Pietro në Lalz, brenda të cilit është Hotel Melia dhe shumë vila e pallate që inauguroi Edi Rama para 4 ditësh. Sipas informacionit konfidencial nga Ministria e Financave, resorti Melia San Pietro i Dulakut nuk do paguaj për 5 vite taksa lokale e qendrore, që sipas ligjit është evazion i hapur fiskal, favorizuar me urdhër të kryeministrit Edi Rama. Këto urdhër, tatimet po zbatojnë prej afro një viti që ky resort ka nisur aktivitetin hoteleri, restorante, parking, shitje dhe dhënie vilash, apartamentesh e ambientesh arktimi me qira, duke mos paguar as 100 dark në arkën e shtetit. Përjashtimi nga taksat i resortit dhe komplekseve rezidenciale Melia San Pietro, me sipërfaqe 34 hektar të Artan Dulakut në Lalz, është bërë me justifikimin si gjoja investitori huaj strategjik, kur në fakt Dulaku është shqiptar, ndërsa të vetmen gjë të huaj ka vetëm logon Melia San Pietro dhe një spanjoll të cilin e prezanton si Boss Gabrieli për të maskuar pastrimin e 125 milion eurove të Edi dhe Ulsi Ramës, Benqimes, Trifonit të Banaking e të tjerë. Deri tani Artan Dulaku ka deklaruar në tatime 33.000 metër katror si përfaqe ndërtimi hoteleri, restorante, bar kafe, fast food, dyqane, parking non toksor e të tjerë, por realisht ka ndërtuar objekte me sipërfaqe totale 87.000 metër katror, ndërto edhe vila e apartamente plazhi. Sipas ligjit numër 9632, datë 30 tetor 2006 të ndryshuar me numër 181 dhe datë 28 tetor 2013, për 33.000 metër katror sipërfaqe të deklaruar në resortin Melia San Pietro, Artan Dulaku duhet paguaj taksën 400 lek metri katror në vit, me vlerë totale 13.2 milion lek në vit. Për 5 vite që nuk do të paguaj këtë taks, vlera totale është 66 milion lek, të cilat Artan Dulaku nuk do t'i arkëtoj në shtet, sepse ka dhënë urdhër kryeministri Edi Rama i akuzuar si bashkëpronar në këtë resort. Kjo është vjedhje që i bëhet shtetit, pasi ligji për investitorët strategjik nuk ka asnjë nen që përjashton resortet nga taksat, madje autorizon tatimet dhe bashkit ku ato ndodhen të mbledhin taksat lokale dhe qendrore. Por Artan Dulaku nuk paguan sepse tatimet, Agjencia e Mjedisit dhe Bashkia Durrës nuk e kanë futur tek lista e subjekteve të taksueshme hotelin dhe resortin Melia San Pietro në Lalz, nuk ka pasur as taksën e ndikimit në Mjedis me vlerë 1.3 milion euro për 33.000 metër katror objekte dhe as taksën e infrastrukturës me vlerë 990.000 euro, pasi kështu ka urdhëruar Babloku. Por përveç se nuk paguan taksa në shtet, Artan Dulaku përlan miliona lek nga buxheti i shtetit nëpërmjet resortit Melia San Pietro në formë ndihme financiare nga qeveria. Nën maskën si qendër e madhe punësimi, për 3 vite, Ministria e Financave do t'i paguaj 60% të sigurimeve shoqërore kesh për punonjësit, me justifikimin e nxitje e punësimi, vlerë e cila përcaktohet sipas numrit të punonjësve që do deklaroj Artan Dulaku. Kaq për sot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.